Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. S'ke fitu o vlla, se unë jam i patakatshëm. Pse do më mrreth? Do me marrë famë TikTok. Po kujton ti se të vlerësoj njerëzit si janë njerëz? Po jo, se nuk vlerësoj. Rëp të asë njeri. Nuk vlerësoj, no vlla. Valla jo, njerëzit si janë njerëz, jo. Kafsha se ja kafsha, do ti në live tan kafshën në plak. Po jo, Tu ka më mendor, tu ka të smun mendor, tu ka pedofila, këtu çka s'ka është. Hiqe, mo. Po hiqe, o vlla. Largo, o vlla. Largo. O vlla, ktheu para 8 muajve të kishte lezet. Kur e bësh atë shaka, në shif 2 metër djatë, shif ban kështu, bëjsh e shaka, të kish na qef, qeshna, shtash del aty, qi, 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 je gabim, o Mojsi. Valla je gabim, o Viktor. Ja do të shoh, si ja ban tjerë kur të shojnë. Është Për zotën ju fus blok. E të me vete kjo i lujtë me që s'shkem ha një këta. Për zotën po më. Kjo i lujtë me që ta njekun. Nënë e motri shojnë se me ditë një që kam ku me e taku nuk e shoj kurrë. O i kam taku shumë prej atyneve si më kam sha. Si kam prek kur me dorë. Se s'janë për të prek o zemër. Po kam e prek këtu lepra e interneti jo. Po le, lepra pa lepra, të e në vandama, shtu je gabim. Le, sa i në qënë mrapan, e shef në darkë mas i ore, do ta vras. Le e më shumë, që i rrallë tua, po djalë, je kanë janë një vit, kanë pas sheft njerëz me të live, kanë pasar këtë shoqënia eme të gjyt, kanë pasar këtë shoqënia eme të bo shaka me ty, kanë pasar këtë shoqënia eme të në që aty. Asnjë s'e ke më, o Mojsi. Pse? Është e vërtetë. Se vete Se na ke bënin intriga. Jo, jo, Le, se kam bë pse vetes. intrigë, Pse e lejon ti ma bo intrigën? Pse lejon? Pse lejon ma në Aleksin, jo të bani intrigën, jo të bani? Pse? A do Pse me, lejon? Alex, a të kam prem pjesë në herë, Alex. Po jo mër vlla, ç'lidhje ka be? O Mojsi, në këtu bre. Na kam fol në herë, Alex, kesh në privat për ty. O zemër, në këtu o shok. Hiqu, mboja për shta për mu, më jeta bo për Mirë, vetë. ta bëj ty. Mshile, mshile kapitullin o Mojsi. Thot Aleksi, do ta rrashim Mojsi. A do me fol tamam. A të kam prem në herë S'kena pjesë. qa me fol për çështje kështu, se s'ja A të vles. kam prem pjesë. Po intriga bojnë, pra se bojnë intriga këta gjejnë pikën Pse e ku je lejon, kështu, ja. Mojsi, pse? Pse e lejon? Pse? Ose të kujtu se keni Mos me e to dhe ngjo! ata ishin të Pare mos e ngjo, vlla, pllo. Njerë. E, Po, intriga po, është. Edhe Po. kush i bëhet i meme Po ka jo panet ti. live 1000 vetë, o mik. Ka panet live 1000 vetë, Jo, është jo, ka pasin, jo, ka si mos me të bëj intrigë. Unë ati du me shpjegu një meme ne. Unë si Alex Vishen nuk e kam shoh kurrë me nënë një boju i meme, një herë. I kam buca epitete siç mi ve edhe ky mu, Ka i vjen sa lidhje. do. O, Ja, Mojsi. pret, pret, ja ta shpjegojmë. Unë kur me s'kam sha me familje asnjë gjë. Tani memet se qa bojnë Alex Visha e shpunë tjetër se duan me dal do të tjerë, me ba si të mirë, me dal prej situate e mu afru këti. Kam pa dhe i meme tjetër që ka thënë ka sha Mojsia e fale Mojsin s'fale mu. Unë ti kam kërku falje në privat si burr, më ka bo bje Po në Kur'an. zemër, ngjo vllajnë. Po vrap I kam se thënë që të kërkoj falje ty e vllajt tan. Edhe i zgjan. Ky më ka bë bje, tha unë s'ta kam bë intrigën, po Po ju të që bëj keni be, falë ku për dush mua pra, ma po, keni vlla. bë. Po këta ma kanë bë Po më Alex. s'është turp, po vlla. Ma ke bë më Alex, ma ke bë. Të s'të kam. Nuk të kam hake hile. Po hinen pra Hiqi që ata qafë, se s'ka rreshin lidhje me me ty mua, me vlla. mua Alex. Po Alex, po hinen që ata se rreshin me mua me ty. A kupton? Me mua me ty Alex Visha, a kupton hinen. Hinen Alex Visha pri nati sepse unë audiencën se kam ble me lekor Alex Visha. Unë s'jam këngëtar, unë jam një lloj si Noizy, si Stresi, si Getinjo, si ti që ke harxhu 8 milion dollar gifta figurë. Nuk kam harxhu 8 milion, kam harxhu Harxhu si ngjo, qa po, Alex, Mojsi. unë kam një lloj tjetër në audiencë normal, se këta bojnë xheloza më shajnë mua, a kupton? Po e më fusin intrig me ty o me tjetrin me. Unë shoku s'kam harxhu 8 milion euro sa ke harxhu ti o Alex Visha. Më pa harxhu 8 milion euro, unë kisha gjysën e Arabisë të më bë like o figurë. A kupton? Unë kam hi si rratkari kështu, ta kam hi të bë si budall, kështu O, je fix, o Mojsi. Ti je fix, o vlla. Po je gabim si ngjon njerëz. Ik, o vlla jam. Ik. Larg. Larg. O e di se sa njerëz këto që kanë lekë, o Mojsi, është që kanë men, a kupton ti se s'munen me duru kështu qiqa qiqa? A e ke kuptu se publiku, populli, është 70% kar e 30 janë njerëz. A e ke kuptu? Ne 40% janë shumë. 70% janë kara, o plak. Ku shahet, shajnë Alex Vishën, vinë këtu të ka degjeneru filani. Pse më degjeneroj filani? Qa i bona filanit? Ke kap një provë ti që të kam bo gjo kundër te jonë? O Big Basi. Se gjenerim, Jo, qa degjenerim? Degjenerim e quj ata ku ja kam bo një intrig një sen, një robi, ka e nga radhë. Lene o por se na la na më po la na. Vallai la na. La të na më shok, la të na. Unë ka nuk shaj me paramenim si të shaj në ca njerëz Alex. Shaj që aty momentare që në për i sekund. Tani një, e dyta. Unë Alex kuj një intrig me njek për mrapa nuk ja baj, u bon dy. E treta, kur nuk futem privat të sha Alexin të sha tjetrin, u bon katër. Nuk ja shoj kuj rrugën qëtu Alex Visha, Kryshja Krishtit edhe Ramazani mlef nde. Pse se që? Po budallit i hapet rruga, e ken gju ato të vjetrit. Rëpt, as budall, as të fort, as vrasës. Mos harroni boni like dhe subscribe. Si kam bo kesh kuj ale. A di kur ta shiru? Po qa plum në gojë më mojsi, okej, për të punë, unë për veti si fus kuj plum në gojë, s'ma ma. Jo, asun jo, asun nuk vras kërë, jo kur të vrasi Po mota. as ma rref së rref ka. Ja, ja, nuk vras kanun se këta të ngjizojnë, ta të qenë edhe në burg. Unë Alex Visha shtum shit platform, nuk e kam ba, as me pjesëlik si që ke bo ti, se janë tre vetë, nuk ka mo në TikTok, o Alex tjertë janë fotokopjet, si që ka thënë Flori oficial, janë kopjusit e njerëzve. Unë këtu, si që ke bo ti, që ke bo fam me lojnat në doja, se ke bo me muni, Alex, se ke der djes, me qënë kam bo në loj me Arab 30 milion, 40 milion. S'kam pas mundësi, i ke bo ti, unë kam hy ndryshi. Shtu, Alex Visha, nuk kalon kush, vetëm plumin Mojsi Doda në kokë, pastaj vin këta e hypin qafë, shto e marin. Qafë si vi kuj, ku i kam rënë qafë, i kam kërku edhe falje si se se shbarre, jo për frikë, se për frikë në anë e modë me më pres qafë nuk më ha Alex, për njeri. Kështu që fati keq jemi, kam një me do mirë ditor të mit, me do nga zonat mia, me do knej, më kanë pre në besë, më kanë më thanë vlla, unë njoj që i thanë vlla, shoku edhe me më shas, më ha palla. Se vlla jem, ma ka fut në shpull ishin herë, që kam i bo vllajtër ti. A kupton, atë kam vlla ty, a më thut kam vlla. Unë po të thash ty të kam vlla dhe me të shati, s'kesha me më ba mu, se je ma i madh se mordi. A kupton? S'kesha mi bo, këtu thyn vlla që shajnë me rëp, shajnë me nën për audiencë, sepse këta janë leperusha, janë klysha kanë hi në për famë duke zhyt giftat më dhëj, kanë dal dy fishit Alex, unë tani më hop ka herë audienca pi kokra, po ai që ka harxhu edhe pare, ti imagjinoj ç'a bën, vret veten e shumë. E kjo dihet, e fut ta njerëzit të sha. Unë si kam bë ku i keq Alex, as kam sha Koranin, unë po shava Koranin edhe herojt e kombit, atëherë i nga TikToku edhe po dola lakurish. Të në internet ose duke kry marrëdhënie. Me më pa fëmijët shqiptar. Unë çto e çuna si kam ba. A kam sha, kam sha. A kam sha, kam sha, se kam sha, që më kanë sha babën ndjekun e Alex Visha. O Mojsi, o Mojsi, okej, a më let foli, a jena të folë si kumara jo? Urdhë, urdhë, urdhë. Unë thom je gabim. Është sha, se të sha në tjeti babën ndjekun në zio. E jo se kam sha A të sha vetën e vetë, ajo Mojsi, jo ty. Të del të shpif rrena në për internet. A të shpif vetën e vetë, jo ty. Ora Alex Visha, po nuk unë po kam besoj, tjetë kur tjetë, unë se besoj. Kam gjakër edhe unë, Ale, ke gjak edhe tjetë. Eje! Po nuk mund është më nënë e motën e prosh. Merri vllaznit e tu në telefon, merri vllaznit e tu në telefon, edhe pyti. Po ato janë rregull marrë. Qështu, qështu. Unë jam marrë kari më shpirti. Unë jam marrë kari, ato janë rregull. Ato kanë me thonë, kanë me thonë. Le o vlla se budall ka sa dush. A di ç'm ka thonë baba jam? Dëgjoj më si. Para 15 vjetëve, 20 vjetëve kur kam marrë patentën, më thotë o bir. Heca vash, kur heca e thëshë ma ba, pa budall që ajerë, shqip si hyni keq. O bir, më rrugë që as ke thek, pjanec, budall, halligji. Ti mos u bësi ato, o bir. Në rregull, shumë mirë ka thënë babu. Qa s'ke o zemër? Jo, jo, këto është një gjë tjetër, Alex Visha. Tu isha kanë unë më i lodhmi, në rrjetet sociale isha kanë unë, sikur më qitni. Ja, ja, këto është gjë tjetër. Unë jam më i lodhmi, unë jam më frikacak, unë jam më krejti. O Alex Visha. Qa filani pse se sha? Po jo, o zemër, se s'du ma sha. Alex, edhe i fëmijët vetë sot o Alex, nuk ka frikacak kun sot. Tani këtu është i grup që në Alex. A do me të thënë sot? Provoje për 3 muaj, bre, 3 muaj. Provoje 3 muaj. Nuk ka, nuk nënë e mrotën e prosh nënë Terezën, shtu ma me jetin Jezu Krishtin, të shaje tjetri babën ndjekun nënën ndjekun keme e sha me rëbe. Po ta shaje mo o zemër, o zemër, në gjokë Alex, nuk, nuk, nuk. Nuk ndodh Alex Visha. Edhe këtu është një grup organization se s'kan kapacitet mu bo. Ore, pse, atë kam thënë unë një herë ty të mujë sërti Alex. Unë një herë që të bona intrig me profesorin, më shkoj mu profesori 7000 dollar, e më hiku 15.000 edhe më shanë pastaj, mi marri loj. Atë kam thënë unë që mund të marrë loj aty Alexi. Me dal me Po bërë mi loj. merr, o vlla, pse mos me mi Po nuk ti merr, po nuk ti merr, mor, ti ke kategorinë tënde, unë kam teme. Këtu është një grup organization aty Alex, më shef në private, kur nuk kanë mundësi byth me dal vet, me fol me publikun, mi dasht populli, nuk e kanë zemrën e mirë se ore nuk njek populli këtë, e ke i gjon nga Zoti me të njek populli, se nuk njek çdo lloj langarashi. A kupton? Unë i pari langarash, nuk njek populli këtë. I gjon të mirë e ka mujësia, ose tjetri e tjetri. Ta s'kan byth aty Alex Isha, me dal vetë si ti o unë me bëj loj, e futen duke bëj intriga me tul ty që të ngrehen vetë në bolet tuja. Tani unë e kam da menën në Alex, unë Lex s'kam. Se rash në burg kam harxhu një 90.000 dollar, tani më duhen do lek. Edhe vetëm karusë të shpirtin kam. Në ka luft shtu kush kufom, kush mbjen shaf, vetëm plum goj. Mu ose Nëse mirë është me, nëse mirë është me këto janë 90.000, po kemi lanë edhe 900.000. Unë s'kam spionu kanë Alex, s'kam prej kanë besa. Po ke për të lanë edhe 900.000, mos të drejtësia. Kur dalin në fund Po bujt edhe Jezu Krishti. Unë Alex Visha, unë me kushenjt e tu New Jersey jam një, ata janë miliardera janë, edhe më kanë ardhë edhe ku kam pas hall më kanë ardhë që atë mi kanë fut lek në një stek, i ke kusheti. Unë ërti Alex Visha, unë s'kam prej mbes në i shok, mi thënë, alo policia, futu ti në burg të marr 50.000 dollar unë. Ta ma kanë ba. S'ka gjë, këta që shitën për lek jam mësu t'ja fut njëri Ja. tjetër. Kështu do ngelin. Unë, mu rëndësi mos ndali mu emri atë Alex. Tani, kena dhe i hall tjetër Alex. Kanë habi njëri, mund ta kesh pa edhe ti. Prit. Se unë sa herë di kështu ta kërkoj në i gjë, se s'ke ku me të zanë më ty tani. Tani, Mos harroni është i të bëni djalë nga like dhe subscribe. është i djalë nga Shkodra, Alex. Ai e ka nxjerr edhe në televizioni, edhe kret kështu. Tani, nështë s'do mu përzi se të kanë shamë gofonde s'ke faj, nuk do mu përzi. No, nuk merren fare. Në rregull, Merren nuk të merr. shit interesat e mia këtu. No, nuk merren. Në rregull, Fare, në rregull. fare, fare, fare. Fare. I kena Ore, bo ti gjithë ato më njerëz, ke nuk ule ke- njerëz, të ke- sha ke- familja ime, për ai do të gofondesh, për ai do të kështu, për ai do të ashtu. Na, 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 na. A, kam Ore, shumë drejtimin tënd. Nëse kam mundësi e kontribuoj një gjë për veti, për shpirt tem, për familjen time, për shpirt nënës time, të vllajt tem, e bëj smirën. Po shumë mirë, mos do me Ja, hy më. ja. Ore, shkë Aleksi e kam kërku një njëri Fare, tjetër. janë Ja çu ka shu krejt. lek një lirë. Ja ka shu Janë lek çu 2000. krejt. O me tiktokista, me publike, hajdote, mashtruse. Shta është i vinë, na, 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 shaf interesat e mi ashtu, kam a dridh TikToku në mëjësi me do 22, 23, si të marroj Ramazani, shtash, do ta dridhi. Kam edhe i pyetje të funit Alex, i pyetje për Po. ty. Se kanë dalë të rrejë do lepër edhe gjithashtu pash familjen, paktën ta pastroj që të emër të keqër ti. Unë në zia, ke pas ti në akondin tem 97.000 dollar. Ata kam preki Da ca. e lek, s'është prek, se i kam gjujt krejt lek të mëjësi, Ata kam preki as lek. nuk kam fut Paypal, ja, zero lek rëp të shtëpisë, 94, 5.000, 7.000, se di sa janë. 97.800 dollar. Ata kam marrë një Një cent. gjatë, ja rëp shtëpi krejt janë Kisha gjujt rrugë vetëm kodin. Ta as nuk kam hesh lek, as kurgja, as kam Kisha ke ndru kod, kodi, po ata kanë as dhënë. kam vun Paypal, as kurgja janë gjujt krejt lek të mojsi dota. Mirë, okej, ta bëj pyetje. Ata kam prek një dollar e ka qenë kodin Ja tem. rëp të shtëpisë, as i dollar. Ata kam prek. Tani e çuna që keni dalë ju të thënë, jo, kështu gjëna, shiko e keni 97.800 dollar se e di unë sa kanë qenë aty. Kam qenë unë me kod, kanë qenë në emër tem gjitha, nuk ja kam prek një cent vogël, edhe do shok të Aleksit që më kanë thënë merrja se s'ka gjë, e tani i thonë Aleksit je më i mirë. A kupton? Kështu tani Alex Visha. Po ke mundësi me na i lek me na nimu ke gofoni se lek ke sa dush rëp ti. Na nimo, s'do mu përzi shumë mirë. Ne gati ja kena mbledh, ja ka mbledh ai Na në Eli. motën, gjë pak, o Messi. Zoti ta bëft marrë e mirë, nëse e keni marrë këtë iniciativë për me bë Jo, u gofonde. mbyll gati, u mbyll, edhe janë mbledh 90.000. Zoti të ruaj ty, edhe kush ka kontribu, edhe kush e ka share, kush e ka bërë Jeti një e ka like. mbledh, El Parubi e ka mbledh, unë jam Po nimu me ta. Zoti e ruaj, Zoti e rujt, e ja bëft Zoti, marr e mirë, elit, e krejtve, kush a marrë më të sene se gja e mirë. Për Zotin. Unë se bëj dot, sepse s'mu. Boll, mo, jam lodhë. Po, shumë mirë, ore, shumë mirë, është Petriti edhe, ore, shumë mirë. Ore, shumë mirë, more. Ore, o Alex Ka Zisha. marrë pjesë me ato gofonde, zoti, va boft mërë e mirë. O Kanë shokë marrë të pjesë. mirë. Janë lehtë, Alex, e kanë Te 5 euro, te 5.000 euro, e te 50.000 euro, një lloj janë. Se me mundësi është ajo punë. Zoti va boft dritë në familje tuja. Pra një na do edhe i tek loj me të lidhë zhiven edhe ta mbyllim. O, më mësë. E ta shofi sho Alex Zisha kush është. Edhe pranoj edhe i gjanë tjetër, shto kush ta ka nxi jetën nga kretë lojtarët shqiptar përveç Mojsi Doda. O Fita, në gjë këtu është, ke lodhë shumë, se ke dhënë për i gjejt. Po ke të drejtë. Se s'kapin më të retërt me të qia të rëp mund bëjmë pjellët me të heq prej tunit. Nga zonat e veta, e ka njoft, i ka rënë qafë, se nënë mot as Mojsi Doda nuk merret me gofond, as saj as kërkush. Po nga që është 21 vjeç, jetem, edhe i ka vdek baba, siç më ka vdek edhe mu, edhe ca njerëz që kanë në fut më mbledh, se Po ja kanë mbledh këtë me shoqni ma shumë, ka nimu dhe populli, po nimut edhe pak sone e mbyllim, ora, për 40 minuta e hapim live-in a çuna dhe të bëhet çat bëhet. Tani lidhje zhive pak Alex Vish edhe e dini vetë ju. Ani zhyve Petrit Logu i lonë pa shkish në elaqet më bërë. Se ngele të bë blogër e Petrit Logu. O çaj kush do e nuk mrohet lesht o Petrit Logu. Po qa me mshamër, një 90, sa rnoli. Mshajnë më burë sa të. Pero po, si mos me pas xheloz, ai sa mund t'jetë, një e dhejt. Normal që a xheloz prej teje, një e 90, këshim çfarë djali je më i shqip shorë. Bravo, një sha elaqet. Një 90, një 90. Edhe ju cucat 60.000 kam bo vetëm me bo 4 orët e barkut. Ha, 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 ha. Plasni, plasni, oj në qarë. Për tre tani, 4.000 vetan, ma bëj pyetje, që të bo. Qaj të bo, më si? Po po ashtë 4.200 veta që ne ka Mojsi. Plasni. Që si ka presidenti amerikan e shoku? Presidenti Po, plasni. O Po çuna, që të Trumpi si bë që të njerëz? Nën veta çuna, nën veta, nën veta. Futi më por nën veta shtu më. Futi më çuna. Kush ka inat Alex Vishin gjoni kundra. Se nuk më duhen shumë repi, 500 dollar që më duhen, nuk më duhen më më po. 500, e myll lokalin. Kujti pa 1300 veti, 4300 janë këtu ardhi. A tho ke size shumë. O çuna për tre, çuna për tre, tek loj, tek loj, se kam 4 muaj si kam bërë screenshot që kur hinin intrigat, se ja kam panzi jetën. Mas ma. Ue, papa, të Po, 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 tërbou në njëni, shtu për herë 3 sekund funit, prit një mbesa qona, se tërbohet, nuk e zë gjumi, 3 ditë, 3 ditë, mi marrë lojë këti para, t'jep lek se sa i merr lojën. Mos harroni të bëni like edhe subscribe nëse ju pëlqen si video. Do ditë, marr, do ditë, ma na njëni. Po të na njëni, ma bor 1400 vetë, go ditë, ma, ua, ba, mas ma bor. Mas ma bor, nuk gjujnë kundra gjallë. Po të herë, po të... Kujdes se... të një që t'java jo. O Lazim. Kam hapë që një kundër i Lazimit. A i të ardha jo. Ja ma bor. Ja ma bor tre lona se nane motër edhe për 7 muaj nuk hima me mu mi gjyti tre lona. Rëp të shtëpisë. Le ma bor mos e mos e trebani çfarë. Për pik mëshirë. Po po jam në Shqipëri jo baba këtu, jam në Shqipëri jo ziu. Ja ma bor tre lona, e çuna, me tre lona ky. Më fot blok rëp mi marr lojën shtash. Le ma bor le. Bën screen. Rekord e kam aty Fran One, po kena një gjati Po, gjuj. po, po baba këtu, po. Po du me ikë Maqedonin herë me net një 10 ditë, më bash me knu këngë me shifteli mu knaq. Edhe unë jam të hapi garazh në Amerikë, ju bëmë reklam fal njerëzve atje Alex, vetëm ju prish punën tyne garazhdistave në Shqipëni. O shi me pallin tani me pona i lek, oj si le qa me prish punën miletit, o zemër. Jeni gabim, o vlla. Po po, më të tovë, do vjen në festival. Do hap ve, o që unë do hap vetëm me bën kështu, më ju prish punën, do bëj reklam fal. Tjerët marrin 500 euro, unë e kam fal. Vetëm po më dhat ndaj lek mirë, po s'më dhat s'ka gjë hiç. Qështu Jo, që unë jam këtu, o, o zio, ka data 22, 23 do ikim, masi të marrë Ramazani, janë kretë lirë, o për tre. Shif na këne. Bravo, o pil motrë, që një burr gangster. Me zëra follow, what të afshin krat të afshin. E, shin krat. Po çuna, me mujt Alex Po, me Vishën, gjithë po, po, po. Argjigosin e shtë, a kupton? Merret tu merret famë, edhe tu ke gjyt kundra Alexit merret famë, se ju nuk e kuptoni me kam të lujtër. Se Ka marrë ju nuk e dini. Është bën njoni vetëm si gjyti kundra Alexit, me tani më live për ditë. E në Tetova i janë, ol me të. Godet më në njoni, më po, mas, më. Nuk shujnë kundra ti, më po. Nuk shujnë atë, më. S'do në të mërzit, Alex. A, dhe që këta kalli, rëp këngë me qifteli, kam porosit në Tetovë, në fillim. Ka data i së së tre që di fix, da da me gjithë dorin do marrë, do marrë një 500 gjaje, si kjena këshon blind, se më kanë thonë dur me më gjujt. Hajde, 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 Mojsi, hajde. Le më të lidhë zhiven. O, për qa është kjeni? Ne, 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 shetan sa është. Po çuna, shit ju shpjegoj, ka gjujt njoni kundra Alex Viz mu një herë. Ai ka 500 veta të 7 muaj në live ka fitu 300.000 dollar. Po gjujt kundra këtij. Rëp të shpis ju nuk e besoni. Një herë më gjujti edhe unë ja ktheva lek në PayPal mbrapa e Kristian. Ja ktheva Dhe lek. e për posh! Zhuj njoni ore, çuna, shef hap ja, dhe pastaj shef a fiton. Po kok? Po da e për poshtë, rujtë zoti, më quna dhe goca, mas nesër është ndeshja e Kuksit, kështu që Kuksian, edhe kudo, Filloj, të filloj për 20 Koni minuta. njerëz tuaj që i keni me zor, ju që jeni na për Europë, na për Amerikë, na për Angli. Mas nesër duhet me pas tifoza se s'bon, se s'bon, se s'bon tifoza në stadium. Se s'bon. Ja, më po, godisni më. Nuk kena fitime, o çuna. Një, dy, thoni ka fitime, fitime. Nuk kam fitime, o shok. Mos bim prej kategorie. Kush ato lujt Alex? Ju të Prizrenit, ju të Prizrenit, me ardhë. Suarekës, i një afër kret, në stadium, pa lekër. E, Kush ato lujt Alex? Kuksi. Po e luajmë për kategorinë. Ka, ka njerëz futbolli Kuksi. E, Kuksi kena qenë edhe në Europa League, si shive na unë. E di në 2006, 2008, ku di ka fituar. Qa thore, se s'ban duhet me fitu qëtë ndeshje. Se s'ban. Rëp ka qenë sa Kuksi në Europa League. A imagjinon Kuksi me lujt me Real Madrid në Alex në unë e mutë. Po edhe mundet, e. Në? Edhe mundet. Të luan me Barcelonën e me këto, luan me të tanë me Katibia, jo pastaj, po fitoli, ndoli e para. Po duhet me net në champion- në kampionat. Po me të Po, Ronaldinho, zia me lujt në Kuks rëp të shtëpisë, ose në Tiranë me lujt me Kuksin, a çka kishe bën bish? Vetëm marrë me lujt ai. Unë me pas lek i kisha dhënë 1 milion euro Kuksit, vetëm mi fut një gol, mi fut kamen Ronaldinhos me rrëzurë. Rëp të shtëpisë rrëzoj. Ju them që una rrëzoj që i na s'ki fitim veç rrëzoj. Me pas lek rëp të motrën 1 milion euro çuna vetëm ju fut kamen. Ronaldinhos me e plas për tokë. Me lushkin e ka, po duhet se s'bo fitore për me net në kampionat, o çun. Se na bim për kategorie. Zhori më bën një të lule, o çuna Do të më dhanë, do të më dhanë, do të më dhanë kuraje se s'bën mas nesër. Këtë kuksian se jeni në kukës që na të rrinë. Duhet me kanë aty rëp të shtëpisë. Merrni në telefon njëri tjetrin. Sa është ora tani o çuna? Sa është ora? Will mine. Se s'bon, se s'bon, se s'bon për zotin. O da e mirdit. Ur të zibra. E më O çuna më kata. bë 2000 veta në live më O bë. rangalla. Sheni më çuna, sheni më bor tan më bor. Zhuri më nejqa, o vik, ma zhyni avion o vik, pse më duhet o, o vik, ma zhuj. Ma zhuj i bukuroshi avion o. O ta ndomi, duhet me marrë njerëz në telefon. Ka keni të shpëja, ka keni në Tiranë, ku jam të nisur prej Tirane, mu nis kret. O Laura, mu nis krejt. Krejt, krejt, mu bon herë në stadium full. Mu bon full. Më se çka të Më shkuti, dhanë kurajo. pas ka një 1000 veta, 2000 veta. Duhet mi u dhanë kurajo. Sa mi veta merr stadiumi aty në Kukës o vish? Se di, për zotin, bro, ne, po, një herë jam kanë, bërë kena pa bon, bro, këtu ja full, po duhet mu bo se s'bo. Lujm Kukës, në Kukës lujm. Jo hire, e di, më put, po s'di. Nëse s'di pëlqeu çka se kam video mos harroni bëni like dhe subscribe dhe shihni në videon tjetër. Në fundit më bë, po, në stilën. Azra. Thank you for everything.